Prokurori e posaçme ka sekuestruar pasurit e ish kryetarit të gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja, ish antarit të kësaj gjykate Fatos Lulo, si dhe ish gjyqtarit të gjykatës së lartë Shkërzen Selimi. Pas hetimeve të nisura në maj të vitit të kaluar, ka rezultuar se ish gjyqtarët kishin në pronësi pasuri të paluajshme, përfshi karburante, dyqane dhe sipërfaqe toke, që sipas prokurorisë nuk i justifikonin, pasi nuk janë krijuar me burime të lishme financiare. Me kërkesë të SPAK, referuar dhe ligjit antimafia, gjykata e posaçme ka pranuar të vendosë në sekuestro një apartament me sipërfaqe 60 metra katror në Golem, në pronësi të ish kryetarit të gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja. Po kështu, në sekuestro është vendosur dhe një dyqan me sipërfaqe 172 metra katror në pronësi të ish antarit të gjykatës kushtetuese Fatos Lulo. Ndërsa ish antarit të gjykatës së lartë Shkërzen Selimi, ju vënë në sekuestro tre pasuri në qytetin e Vlorës, përfshi dhe dy karburante. Dy gjyqtarë të gjykatës kushtetuese janë shkarkuar nga vetingu me argumentin se nuk justifikonin pasurinë. Ndërsa për gjyqtarin e gjykatës së lartë Shkërzen Selimi, trupa e vetingut konstatoi se ishte i papërshtatshëm për të vazhduar detyrën, për shkak se kishte kontakte me elementë të krimit të organizuar.